Për putën 3K përfunduar, ndërsa konkurentët e emisionit vazhdojnë edhe më tej të jenë shumë të komentuar në mediat e showbizit shqiptar. Çdo lëvizje e tyre për cilët dhe me njëherë bëhet lajmë, duke u mbushur portalet me lajme për ta. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin Biz. Ndër konkurentët më të përfolu në edicionin e 23 ishte Mevlani, i cili njësoj si në edicionin e 2, po ashtu edhe në të tretin nuk arriti të përputet me asnjë në prej vajzave, dhe lidhjet jashtë përputën i kanë dështuar gjithmonë. Por Mevlanit nuk i mungon asnjëherë dashuria e vjetër, dashuria e nënës. Ai së fundi ka publikuar një video pra nënës për të cilën ka një kujdes të veçantë, dhe nuk e haron asnjëherë të jetë afër saj.